Kë nga personajet gra shikon personin i cili dhunon, jo vetëm fizikisht, për edhe verbalisht dhe psikologikisht në atë reality show? Shiko, që mos të duke me një anshme, realisht nuk mbaj mondemrat, por për shumbull, aty kanë spikatur persona adult, të gjithë në karrierë, si që është aktoria Egla, që për mua është shqetësuese sjellja e saj, është shqetësuese gjakftotësia që ajo përdor në mekanizmin e saj për të ushtruar dhunë, dhe kjo është për të analizuar faktikisht sepse bën, unë nuk e interpretoj këtë me aktrim, nuk ka lidhje, ajo humbet. Pra ka një moment që ajo humbet dhe bëhet e akullt kur vazhdon dhe dhunon, nuk ka të bëjë me aktrim. Aktrimi ka një lloj emocioni. Për mua është dhunuese sigurisht edhe Roza Lati. Më vjen keq e them, për mua është dhunuese edhe vajza tjetër Rike. Po. Pra edhe ajo po prapë është dhunuese, edhe një gazetare tjetër e Korçës, Lediona është po prapë ngacmuese dhe dhunuese. Edhe një vajzë tjetër e re kam përshtypjen që ka ardhur nga Anglia, është njësoj replikuese, pra nuk e di sa vajza janë brenda, kam përshtypjen mbi gjysma e tyre janë po njësoj. Dhunuar. Të qasura, jo, ta them të qasura në raport me komunikimin. Dhe kjo qasja atyre ka agresivitet konstant, ka munges të aftësive komunikuese dhe ka vetëm mekanizmin dhunues që ato përdorin për të ndërvepruar me njëra tjetrën. Pra nështë a lash në një, pa për mendimin tim aty, po mendoja ashtë, ndo njëra që unë realisht e vlerësoj për aftësinë e saj komunikuese, kam përshtypjen së shas njëra. Që ndoshta kjo do ishte përgjigjja e duhur, që realisht unë nuk di një person aty vajzë, grua, që mund ta vlerësoja për faktin që di të ulet, të flas, të kuptoj që kur ti je revoltuar duhet largohesh, sepse dhe kjo është aftësi. Pra në momentin që ti je revoltuar, unë kam nevojë të largohem, të distancohem, të jap ty kohën tënde të them shiko, po të lë. Dhe pastaj të kthejmë dhe të diskutoj. Kam përshtypjen kjo i mungon të gjithave aty. Të gjithave, patjetër.